Minutat e fundit të programit tonë do t'i shfrytëzojmë edhe të flasim për një trajnim në të cilën pjesëmarrëse ka qenë dhe alpinistja Laureta Dervishaj, një trajnim në cili për qëllim kishte kërkim shpëtimin në alpinizëm, kërkim shpëtimin malor, kështu që për Laureta njësoj sikurse edhe për kolegët e saj të cilët e kanë në qef hiking, ecjet e natyrë, alpinizmin në përgjithësi, besoj se ka qenë një trajnim shumë i rëndësishëm, kështu që do i marrim edhe përshtypjet të saja pikrisht në këtë studio. Përshëndetje Laureta, faleminderit që jemi ne. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit për kohën, Laureta, po fillojmë kështu pa humbur kohë, për na tregu më shumë rreth projektit, po sa është e rëndësishme si alpiniste një projekt i tillë ku po besoj shumë që ka nevojë, jo vetëm për neve që ndoshta jemi lajk të kësaj pjese dhe vim në shëtitje, po sidomos edhe për juve që gjatë gjithë kohës jeni në shëtitje anë në Bankë Kosovës edhe jashtë. Po, ky trajnim fillimisht është duke mbajtur në kuadër të projektit Natyrë Kosova. Në bashkëpunim me trupat kombëtar të kërkim shpëtimit malor italian, me Këforin italian, me Qelim Kosovan dhe me disa bashkëpunëtor të tjerë. Natyrisht që për mu ka një rëndësi shumë të madhe dhe lu një rol shumë të madhe, pra me qenë se veçmere me ecje dhe me ngjitje dhe rëndësia këti trajnimit është shumë madhe që ti marim disa informacione bazë se si të bëjmë kërkem shpëtim malor. Dhe ka nisur pra në fillim të këtij viti apo jo në muajin janar, si u bëre pjesë, dëgjove për herë të parë? Realisht pjesë janë bë komuna e, dhe më thonë, qyteti em, komuna e Deçanit, ka përzgjedhë që unë të jem pjesë e këti trajnimit, më ka dërguar ftesën dhe natyrisht që për mu ka qenë nderë dhe privilegj që të bashkohem këti trajnimit dhe të marrë disa hapa bazik. Pas ta jam bashku, pas trajnim, modulit parë, se këtë trajnimi përbën 4 module. Moduli parë është mbajtur në janar të vitit 2023, moduli 2 është mbajtur në gjatë verës, pjesën e tretë të këtij modulit e kemi mbajtë vikendin e që shkoj dhe pjesën e katërt të modulit pritet që ta mbajmë në janar të vitit 2024. Çka keni mësuar? Së shumë e rëndësishme, besoj që u kom përvojë e mirë apo? Po, ka qenë një përvojë shumë e mirë, kemi mësuar shumë çka, kemi shfrytzuar maksimum që gjatë këtyre 3 moduleve më mësu hapat bazë. Në fillim të trajnimit, domethënë pjesën ndihmërore, kemi mësuar ski edhe ecjen me snow shoes. Pas taj në pjesën verore kemi mësu më shumë rreth ngjitje, vëlshimeve, manovrimet militare dhe disa teknika tjera. Ndërsa këtë vikend, përveç manovrimeve militare, kena mësu edhe si t'i ofrojmë dikuj ndihmën e parë ndë një personit të lënduar, që kjo është shumë rëndësishme, se të dim se si ta bëjmë në mënyrën e duhur. Duke qenë se i alpinistit tash e sa ko, a ka pasur rast kur vërtet e keni pasur të nevojshëm një ndim të parë, apo një aksion kërkim shpëtimi në ecjet e juaja, në aktivitetet e juaja të ko paskashme? Realisht, unë jam pjesë e kërkim shpëtimit malor, pas modulit parë ku marrë ftesë nga kërkim shpëtimi malor që t'ju bashkojmë grupit tyne, por jam një antare shumë e reje këti grupit dhe nuk kam pas rastin që me marrë pjesë në ndonjë operacion tyre të kërkim shpëtimit. Për gjatë ecjeve që i bëjmë zakonisht do vikend, ka ndodhë që mi ofru diku ndihmën e parë, kuptohet ndonjë që se ka pas ndonjë lëndim të vogël ose diçka të tillë, se fatmirësisht nuk kem pas ndonjë lëndim shumë serioz që me ardhë deri në atë pikë që me intervenu kërkim shpëtimi malor. Keni mësu mu ballavaqu me, kështu po e them, botën shtazore, edhe besoj në kur shkon me ecë ka sfida të ndryshme. Cilat janë ato sfida që me të vërtet pjesës krahas pjesës bukur të ecjes së përshëndet, gjithmonë janë ato dhe besoj që ky hune është qëllimi i trajnimit. Trajnimit, po. Realisht, personalisht nuk më ka ra mu ballafaqu me shumë pjesën shtazore. Ndoshta kem pas fat, gjatë ecjes që nuk kemi taku ndonjë arush ose ndonjë ujk ose diçka të tillë përveç gjarpinjeve që i takojmë kogja sa janë më të shpesht. Janë më të shpesht, po. Janë edhe të rrezikshme, kuptohet, por i te kalojmë. Kështu që sa i përket të tjerave, jo, nuk më ka ra mu ballafaqu me to. Mirë, na tregoj për shëtitjet, po i shohim disa fotografi që regjia na solli më herët. Edhe po ndoshta mund me pa këto janë pjesë të trajnimit apo? Po, janë pjesë të trajnimit ditës së shtunë. Këtu jemi duke bërë, duke i ofruar ndihmën e parë një personi i cili është lënduar
Dhe më thonë, jemi komplete ekipa, kështu që në fillim e demonstrojnë trajnerët tonë, instruktorët, pas taj ne mundohemi që si pas hop aftyre që të realizojmë edhe ne atë që e kemi mësu para prakisht. Ka shërby kështu realisht kjo mësim, që pëse ndalësht në një dimenzion tjetër edhe e shikon që dhatë përvojën e hecjes edhe tash besoj je ma edhe ma e përgatitur me u balavacu? Po, më kam mësu shumë. Pra, duke pas parasysh që veç jam bërë pjesë kërkim shpëtimit malor, këto gjana duhet mi dit pa tjetër zdo antari kërkim shpëtimit malor. Më ka mungu kjo pjesë, kështu që jam çdo ditë duke mësu diçka të re, edhe ky trajnim ka qenë shumë i nevojshme për secilin prej nesh, edhe mendoj që është i nevojshëm edhe për secilin alpinist që mendon me qenje alpinisti i suksesshëm. Do të vazhdoj? Është në plan që të vazhdoj ndoshta për ata që janë duke na pa tani edhe do donin të ishin pjesë e këtij trajnimi, e ka edhe një modul në fillim të vitit tashëm, por realisht moduli që do të mbahet në vitin 2024 në janar është për pjesëmarrjet që domethënë për pjesëmarrësit që veç jemi, domethënë që kemi kaluar edhe tre module të tjerë, kështu që po besoj dhe shpresoj që ka më pas edhe trajnime të tjerë, po që kanë mundësi me marr pjesë edhe të tjera. Mirë, pyesim këto minutat e fundit para se të ndahemi bashkë, cilat kanë qenë ku keni shëtit, ndoshta eksperiencën e parë tonë, qysh u bë me dash këtu, Alpet, besoj duke ditë që vjen nga një vend dëqani me pamje të jashtëzakonshme, gjithë rrafshit u gazinit, po specifikisht të dëqanit, si ka villu kjo pasioni juajt, i yti? Po, realisht, unë një pjesë të femërisë time, kam kalu në Bjeshk, kom pas fatin që mu rrit një pjesë femërisë time në Bjeshk, kështu që prej që e vogël, kom fillu me dash të Bjeshkën, male, natyrat. Pas një kohë jam shkëputur pak dhe para 5 vitev jam këthy edhe jam shumë aktive, dhe më thonë që do të djel, jam pa tjetër në malë në Bjeshk, nuk mundem as një të djel me hupë, se më duket që krejtjava për më shkon keq. Një ndër ecjet e para ka qenë Bjeshkën e Shtedimit, është Bjeshka ku edhe jem rritë, kështu që për mu mbetet gjithmonë Bjeshka ma e mire mundshme. E njëse atë ku i ke kalu në shtaditët e bukra të fëmjëris. Po, tash e përmende që në gjdo vikend, në gjdo të djelë, si do mos mundohesh të jesh dhe të vizitosh. Sa më ndonë se ka Kosova është i gje të dura për alpinizm, për hiking, për aktivitetet tjera të kësaj natyre? Realisht, ka shumë grupë punus që janë duke punuar rreth realizimit e shtigjeve të reja, por ka edhe mjaftushëm shtigjen që ofse veq e interesume me dalë, gjithmon kime pas ku me dalë, se Kosova është e rrethume me bukurit natyrore që na ofronë, kështu që mjafton me pas vullnet, me dasht edhe ki ku me dalë. Unë ka që shumë vite që pretendoj me dalë në djanë, po s'pëmbohet puna, po për një qytetar të rëndëm, si që jam unë dhe me djanë dhe të tjeret, qysh është ai shtytësi kryesor që me dalë, se me të vërtet është ka grupe shambull edhe këtu në krye qytetë, po edhe në qytetet tjera që vizitojnë edhe thuhet që qofse sinqerisht të pëlqen është shumë vështirë me unda prej këtij pasioni. Është e vërtetë që ndron kjo? Është shumë e vërtetë, se në qoftë se veç kime fillu, është tepër vështirë me unda. Unë për veti s'ku mujtë unda më kërë, ka që 4 vite që merem edhe që jam aktive dhe s'ku mujtë as njëherë me ju ikë vikende që mos me i kalu në Bjeshk. Se nga se i dashuria kështu, që është të vështirë. Edhe të e pas parasysh se ecja dhe në gjitja dhe është një aktivitet shumë i rëndësishëm edhe për shëndetin tonë dhe ka një rol shumë pozitiv edhe në mendjen edhe në trupin tonë. Kështu, pas taj është ajri pastër që ne e thithim, është kontakti fizik me florën edhe me faunën, pisajji bukur që në rëthën, kështu që ka shumë elementet që... Po, është janë ma shumë. Në qopë se nuk është shumë ftoft. Se në qopë se është shumë ftoft, nuk mund është me shijuar të gjuar. Në thamë në safiri para prak që të ta kemi një dimër të butë, kështë që besojt se për juve është adekuata. Realisht, gjatë ecjes, dimëri nuk është i butë, se nuk e njën shumë të ftoftit për shkak ecjes, po momentin që në arim maje, përveç aty në fotografive me njëherë zbresim se nuk mund është asë me asurshimin me përfundu sa është shumë tapë. Pa, dyshem. Po, nëse i kthejmë edhe njëherë trajnimet, qëfar janë ndoshta për ty personalisht përfitimet kryesore të këti trajnimi dhe për qëka do e rekomandoje këtë trajnime dhe të këtë tjeret?
për gjitha ta që mendojnë me zhvillu këtë pjesën për kërkem shpeti malor. Këtë trajnim ka qenë ajo që na është dashur të gjithve. Kemi mësu shumë, do më thonë hapat bazë në trajnimin e parë. E trajnerët të ndoat e kënaqër? Jarë zakonisht shumë. Kanë qenë tepër të mirë, tepër të kujdesshëm, tepër të kuptueshëm. Nuk kam pritu asnjëherë që mu kthyn mbrapa ka 3-4 herë se kemi qenë modulin e fundit 28 pjesë mars, në qofë se nuk a baj. Dhe me se cilin, po thuaj se me se cilin, e kemi zhvillu hapas hapi të gjitha gjanat që i kemi mësu. Kështu që i falenderoj shumë që e kanë bërë gjitha të punë me neve. Cila është kështu udhëtimi juaj më i mirë në malet, qoftë Kosovës, po qoftë edhe jashtë vendit, ke qenë vizitë jashtë vendit? Po. Si alpiniste, besoj që mundesh më na tregu eksperiencën më të mirë që ke pasur deri sot. Se cila ecje, se cila ngjitje, ka qenë më mirë se sa tjetra. Po e ka veçantine dhe kur mbot kjo pytje, kom shumë vështirë me nda. Jashtë Kosovës nuk kom bo shumë. Është Mosala, që kom bo është maja ma e larta në Balkan. Ndërsa në Shqipëri, une veqoj te për shumë është maja tha, që është një ndër majet më sfiduse, maja me vështirë që unë kom arritë me ngjitë, bashkë me klubin ngjitjes Ketral. Kështu që këta gjithmonë kom e vequ që më ka japë shumë adrenalin, shumë frikë, po të njëjtë në kohë dhe shumë knaqësi. Kjo frika e bukur kështu, apo? Frika e bukur, po. E bukur tash, se adrenalin. Pasi që e kujton edhe shikon fotografi. Edhe pëse diqka, shamu kur ka rreziqe. A tu kështu vetë me veti se unë qëtë pjesë e kom, pëse unë gjitë alartë? Me zbritë edhe njerë, po se nuk e njerë. Gjithmonë thojmë se në gjitja është optimale, do nëse nuk do në dërsa zbritjen e ki dëtyrushme. Kështu që personalisht nuk kom thonë ajherë pëse unë gjita ose që ka jem të lypë pëse kom ardhë. Jo. Se erva. Ke qëndru besnik. Jo, kom qëndru vendimit që vendosim unë gjitë. Na të falenderojmë shumë, të urojmë shumë shëndet. Falenderit. Edhe mos dyshë se të qëndru kështu më bjeshk edhe shëndet e gjithë monë kështu edhe më i mirë. Edhe po besoj shumë që edhe shumë qytetarë të vinë edhe të bashkanë qitën, pa tjetër. Edhe shpresojmë që të fillojmë nga ne, që të ta vizitojmë. Mjafton një të djele. Me këshim bo një lëthim kështu të bashko. Me i patë me shkume, bo, edhe më kësi. Përsta me ato makinat e mdoja që me e vatë. E po në ato nuk i dojmë. Bojmë zirë, falemderit. Falemderit shumë, falemderit juve. Faleminderit edhe juve që na shoqëruat të nderuar shikues. Ju alëm takimin sërish edhe nesër, me fillim nga ora 18:00. Natën e mirë. Miropafshim.